Zoti Basha, si shkoi takimi me zonjën Glover dhe ai shpalosët gjitha shqetësimet për cilat keni folur gjatë ditëve të fundit për procesin zgjedhor të 21 qershorit? Një takim shumë produktiv me kryetaren e misionit të vëzhguesve të OSBE Odirit. Shqetësimet e prekura në raportin paraprak për shkatrimin e standardeve zgjedhore janë dokumentuar nga vëzhguesit në terren. Partia Demokratike ndërkohë është në procesin e hartimit të një raporti të detajuar të shkatrimit të standardeve zgjedhore që kulmuan në ditën e zgjedhjeve, por që nisën që me fushatën elektorale. Shqetësimet tona dhe të Odirit kanë pikat përbashkëta, siç është shitblerja masive votës, kandidimi personave me rekorde kriminale, përdorimi i bandave nga pushteti për të kërcënuar votuesit dhe aktivistët e opozitës, presioni mbi median e lirë, shitblerja dhe mbledhja kartave të identitetit, falsifikimi kartave të identitetit, presioni mbi administratën publike dhe përdorimi i administratës publike për të ushtruar presion tek zgjedhësit të afërmit e anëtarëve të administratës publike apo jo. Politizimi i institucioneve zgjedhore dhe vendosja me dy standarde, vendimet me dy standarde të institucioneve zgjedhore, presioni i hapur mbi këto institucione. Këto shqetësime dhe shqetësime tjera tashmë janë bërë publike, siç u pa qartë edhe në takimin e dieshëm të Komisionit Jashtëm të Parlamentit Evropian. Shkatrimi i zgjedhjeve të 21 qershorit është tashmë i dokumentuar. Ne do të bashkëpunojmë me OSBE-n, me Odirin, me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian që çmojnë standardet demokratike dhe progresin demokratik 25 vite të Shqipërisë, për të ndalur këtë gremisje të demokracisë shqiptare, për të dalë nga ky udhkryq i rrezikshëm i zhbërjes së demokracisë, ku e futën vendin Edi Rama dhe Ilir Meta me shkatrimin e zgjedhjeve të 21 qershorit, por natyrisht kjo është një betejë në cilën Partia Demokratike dhe unë personalisht kemi misionin dhe detyrën të qëndrojmë në ballë të gjithë qytetarëve të lirë shqiptar. Bashkë me këtë që thoni, i bie që Odir nuk certifikon zgjedhjet e 21 qershorit? Të cilët duhet të kenë besim plot se e drejta e tyre themelore për të dhënë votën e tyre të lirë nga presionet, nga kërcënimet, nga frika, nga shantazhi, nga blerja e votës për kandidat të denj për votën e tyre, kjo e drejtë themelore do të mbrohet deri në fund nga Partia Demokratike dhe nga unë personalisht, dhe se ne jemi të vendosur që me gjithë forcën tonë si opozitë, si Parti Demokratike, të nisim një betejë pa kthim për rivendosjen e standardeve të zhbëra demokratike në zgjedhjet e 21 qershorit. Kjo do të thotë një rishikim total, padyshim, edhe i sistemit për të pamundsuar këtë maskarad dhe këtë banditizëm masiv me zgjedhjet e 21 qershorit, por do të thotë më shumë se kaq. Do të thotë një zgjim i madh qytetar, një zgjim i madh kombëtar dhe popullor në mbrojtje të demokracisë, në mbrojtje të standardeve zgjedhore, në mbrojtje të zgjedhjeve të lira si parakusht i një demokracie funksionale. Faleminderit.